Do shkojmë tani në vaun e dejes drejt për drejt zoti Rama në fushat atje. Sidoqoftë, Marku nuk e ka përballë kryetarin aktual bashkisë në këtë fushat. Dhe për fat keq shumë votues demokrat nga ata që mund të ndrojnë edhe fe, por nuk ndrojnë parti, dhe e din ata pse, nuk kanë zgjedhje. Kanë që zgjedhje. Kanë që zgjedhje jo sepse ne ja u kemi hequr këtë mundësi. Asë sepse ndonjë fatkeqësi lakëqoftë natyrore ja u ka hequr këtë mundësi. Por sepse udhëheqja e Partisë Demokratike ajo ka hequr të mundësi. Udhëheqja e Partisë Demokratike ka vendosur të kapitulloj para se sa filloi betejë zgjedhore. Ka pranuar se nuk fiton dot zgjedhje me ne. Dhe është larguar. Jo më për të ardhur tek ju, për të shkuar tek njerëzit dhe për të nxjerr kandidaturat, programet, idet, por për të dalë rrugëve dhe për të penguar njerëzit që të zgjedhin. Dhe fatkeqësisht sot që flasim, kjo gjë ndodh në dy vende të globit. Shqipëri me PD-n dhe në Afganistan me Talibanët. Talibanët aktualisht sot që flasim janë të angazhuar në një ofensiv kundër zgjedhjeve. Kërcënojnë popullin afgan që të mos guxoj të shkoj në zgjedhje, sulmojnë lart e poshtë për të mbjellë frikë, dhe duan faktikisht të imponojnë për një popull tërë dhe për një vend tërë ligjin e xhunglës. Dhe kjo ndodh njëkohësisht si me talibanët në Shqipëri, ndërkohë që Shqipëria ka bërë gjithçka për të çelur negociatat me Bashkimin Evropian, ka marrë rekomandimin pa kushtet Komisionit Evropian dhe pret që të gjithë liderët e 28 vendeve të Bashkimit Evropian të ulen në tavolinë dhe të thonë, ok, fillojmë bisedimet për antarësimin e Shqipërisë në këtë familje të madhe, që është dhe ëndra e të gjithëve, demokratëve, socialistëve, e atyre me parti, atyre pa parti, pavarësisht fejes, pavarësisht krahinës, pavarësisht ideve. Si ka mundësi kjo? Si ka mundësi që Shqipëria sot të mos jetë e bashkuar në këtë pikë? Në pikën që intereson çdo shqiptari, që intereson demokratit më të flak dhe më të verbër, njëri i zakonshëm flas, dhe socialistit më përkushtuar, po dhe çdo shqiptari tjetër që s'do të di fare për partitë për politikën. Gjithve intereson kjo gjë. Shqiptarët janë të ndarë kur vjen puna tek partitë politike, por janë të bashkuar kur vjen puna tek Europa, tek Bashkimi Evropian, tek nevoja që të jemi më në fund edhe ne në atë familje nga e cila historia dhe peripecitë tona na kanë mbajtur ndarë për kaq shumë vite. Kush dhe pse ja bën këtë sot? Çdo kujt. Katër veta. Janë katër veta. Nuk ka lidhje fare as Zef Hila, as ti marrë gjithë emrat me radhë, po me që jemi këtu në vaun e dejes përmenda emrin e kryetarit të bashkisë. Katër veta.
Sali Berisha, Ilir Meta, Lulzim Basha dhe Fallxhori. Katër vetë. Katër vetë që kanë marrë përsipër të ringjallin Haxhi Qamilin. Kanë marrë përsipër të ringjallin Haxhi Qamilizmin e vitit mbrapsht në Shqipërinë e vitit 2019. Këtu ka njerëz që janë në moshën e mjaftueshme për të kujtuar se çfarë ndodhte në vitin 1991 kur lindi Partia Demokratike. Enveristët më ekstremist, komplet qorra që nuk shikonin se bota ishte përmbysur, krijonin grupe nga 200, nga 300, nga 400 veta dhe bënin eksaktësisht këtë që bëjnë të verbrit që shkojnë mbrapa këtyre 4 vetave. Shkonin demokratët dhe populli për të ngritur gjithë dallgën e ndryshimit historik dhe këta të tjerët ju dilin rrugëve përpara, bënin antimitingje, kërcënonin e tjerë tjerë. Aq sa arritën ata ta pengojnë Partinë Demokratike atëherë, aq do arrin këta sot ta pengojnë Partinë Socialiste. Mirë po, është shumë e rëndësishme që edhe demokrati më ekstremist, por që jeton ama me kratë vetë, që jeton me punën e vetë, që jeton me hallat e veta, dhe që nuk u shehet me përshesh nga luli, ta kuptoj se ndodh kjo. Dhe ta kuptoj që gjitha kjo është kundër ti. Dhe është përpjekja që hallin e madh të këtyre 4 vetave, e distrave që i rrethojnë, po këta të 4 janë që e bëjnë, ata tjerët janë si puna ati që unisë për në emisionë dhe përfundojnë në komisariat. S'kuptojnë fare që ndodhë në këtë botë. Të kuptojnë që ta njerës, ta të katër, kanë një halë shumë të matë. Halën këta e kanë me drejtësi. Kanë qënë në sekondën e parë kundështarë të reformës drejtësi. Këta që sot e për vite i rroganisën kokën shqiptarve dhe lutën mensh gjithë ndërkombëtarët si me qenë flamurtarët dhe luftarët për të pastruar Shqipërinë nga krimi, nga korrupsioni, këta nuk duan pikrisht atë drejtësi që do pastrojë Shqipërinë nga krimi, nga korrupsioni dhe nga çdo lloj politikani që i ka rënë në qafë dhe i është futur në xhep popullit shqiptar. Dy vjet përpara ju kujtohet të njëjtët njerëz. Në atë kohë Ilir Meta nuk ishte zbrit në fush si sot, por rinte në tribunë edhe bënte atë që ka bërë gjithmonë. Po e njëta parti, Partia Demokratike, i njëjti kryetar, Lulzim Basha, kuptohet, i njëjti lider i pavdekshëm Saliu, i ishin poshtë zyrës time, kishin ngrit një çadër, fillonte dita me hymnin kombëtar, vazhdonte me fjalime, hikte luli, flinte gjumë në drek, vinte mas dite, mante fjalimin tjetër, mbaronte me hymnin kombëtar. Pse? Se nuk donin të votonin vetingun, kishin ikë nga parlamenti dhe nuk donin të hynin zgjedhje. Ju kujtohet, zdum zgjedhje, Rama ik, se dhe ke parullat përtojnë. Kjo, kanë 300 vjet me këtë parull, Nano ik, Meta ik, Majko ik, Rama ik, heqin vetëm emrin dhe parullën nuk e ndrojnë. Se kaq janë dembel nga koka. Zdo bëhen zgjedhje, zdo lejojmë zgjedhje. E mani më shumë mirë që në fund fare, mbasi ju luta ati njeriu. Ju luta
çatë tëmë. A i sas do isha lutë gjithë grave më të bukra të planetit. Ju luta Ajsa, edhe Romeo do habitej. Edhe sigur këtë ishte ku e kumë të rejgjës të Gjuljeta, në fund fare, u bindë. Kërkoj gjithçka, mori gjithçka. Gjysmën e qeverisë, Ministrinë e Mbrojtjes, Ministrinë e Drejtësisë, Financat, Arsimin, Shëndetësinë, pastaj Drejtorinë e Burgjeve, se Drejtorinë e Burgjeve këta e dunë shumë, se këta që flasin për përgjime dhe për fushata dhe për vota dhe për blerje dhe për shitje, këta kur ishin pushtet, kriminelët, i nxirin për fushat nga burgu me leje lindje. Kjo është e vërtet, nuk është shaka. Me leje lindje. I qonin në përfushata për të terrorizu njerëzit e këshu me rap. Drejtorin e hipotekave, legalizimet, OSHE-n, gjithën. Dhe kryetarin e komisionit zgjedhjeve që është akoma aty. Aty është akoma, a ishtë monument kulture mbrohet nga Fatmir Mediu, avokatin e popullit, edhe mbasi mori gjitha, tha poti të qardo. Ktheu në parlament, votove tingur, dhe unë du dy gjëra mësaj. Kush fiton qeveris, kush umbet, rrinë opozit dhe s'ka më jo po këtu, jo po atë. Dhe dyta, Shqipëria nuk shahet më në gjutë huj. Kemi që a kemi me njëri tjetrin, po jo të shkojmë lartë e poshtën për Europë, edhe bëjmë tomë Shqipërinë. Dakord, dakord. Dakord një zgjati vetëm për periudhën e verës, se aji pushimet nuk i falë, u këthy nga pushimet filloj prapa vazë. Dhe tani, situata është më keqë se sa që ishte 2 vjetë më përpara. Pra, jo vetëm që nuk fituam gjë ne sishtë si popull dhe si vënd nga jo marveshje, por sot situata është më keqë, sepse nuk është thjesht që kanë hikë nga parlamenti përkohësisht si atëherë, kanë hikë dogjen e mandatet, ju thanë të gjithë demokratëve që ju vërtet na votut që ne të rrim parlament, por ne do bëhemi si ju, do vim ke ju e tjere tjere, dhe në fakt nuk është se u bënë si ata. Janë fut në mes të tyre, gjejnë më budalejt, edhe ose më të sinqertët, edhe i hedhin zjarë. I hedhin zjarë. Sot ka vjetra, njerës, demokrat, që nga buda allëk ose nga sinqeriteti nuk shkojnë të flenë në përshpia, janë për burgje, kurse këta vazhdojnë flenë shpi. Vazhdojnë flenë shpi. Jemi popullë, dhe si e popullë? Jo, popullë nuk janë këta, këta janë njerës që kanë një halë të mafë me drejtsin dhe duan të apërdorin popullin mishë për topë. Mishë për topë. Dhe kanë një rreth njerëz ishtë verbër komplet, që i ndjekin nga mbrapa, dilni ke rruga, ata janë ke rruga akoma, po më presin mu ke rruga, ne kemi artu, po bëjmë mitingu, se dhe edhe rrugët nuk i njofin gjitha, kanë ato që i thonë Shkodranë në rrugët madhe, vetëm rrugën e madhe njofin. Tani, pse këta e kanë kaq të merë hapjen e negociatave? Dhe pse gjithë kjo histori është shfaqur tani përfundimisht, shqiptarët mund të kenë shumë probleme, mund të kenë shumë nevoja, mund të jenë mbrapa në shumë gjëra, por në një pikë shqiptarëve nuk ja hedh dot askush kur vjen puna për politikë. Janë populli më politikan në botë dhe s'ka gjë që ju shpëton, e s'ka sapun që janë për djath, ose shishtot lulli, s'ka djath që janë për sapun. Arsyeja është kjo, në momentin që Shqipëria qel negociatat, do të thot ullet në tavolin për të fillu bisedimet me Bashkimin Evropian. Dhe gjë e parë që Bashkimin Evropian bën në tavolin, hap, dy kapitull e parë, kapitull e drejtësisë.
Dhe nuk është më historia që duhet bëni ndryshim në kushtetutës, duhet bëni ndryshim në ligjeve, duhet bëni vetingun, se këto i kemi bërë, por fillon historia, ju doni të vini në Bashkimin Evropian. Po, na jepni prova që sistemi juaj i drejtësisë nuk pyet sa i gjatje, të kap edhe kur je shumë i shkurtër, nuk do me ditë sa i fort je, dhe nuk bën dallime. Është i barabartë për gjithë, dhe është një gjendje që nëse ka president, ish president, kryeministër, ish kryeministra, ministër, ish ministra, që duhet gjykohen dhe duhet shkojnë aty ku duhet kishin shku me kohë, atëre ky sistem e bën. Kjo është ajo që do kërkoj Bashkimi Evropian që ditën e parë që ne hapim negociata, dhe këta e dinë shumë mirë. Tani juve dhe të gjitha ata që dëgjojnë, ta lejnë më njanë këtë me kë jam, a jam me PD-n, a jam me PS-n, a jam me atë Filxhanin, dhe ta mendojnë shumë thjesht. Kujt i duhen politikanë që kanë frikë nga drejtësia? Kujt i duhen udhëheqësa që flasin gjithë ditën për luftën kundër krimit e kundër mafias e kundër drogës dhe bëjnë çmos që hedhin erë urën që bezi është ndërtu 30 vjet për të hapë në fund derën me Bashkimin Evropian për të ulur në tavolinë. Kujt i duan? Çfarë i shërben çdo demokrati që nuk ushqehet prej tyre? Ata që ushqehen prej tyre i kuptoj. Ata janë marru. Po ata që nuk ushqehen, çfarë i shërben? Një udhëheqës si Lulzim Basha. Po çfarë i duhet? Po çfarë i duhet? Leher që është një udhëheqës që sfiton dot zgjedhjet. Ti jeni sigur, sikur ne ti dilim nga zgjedhjet dhe ata të hynin vetëm, nuk fiton dhe Luli prapë. Nuk i fiton, nuk i fiton dot. Nuk i fiton dot. Nuk i fiton dot. Ti jeni sigur, për çfarë duhet? Dhe shikoni se çfarë bëjnë. Shikoni çfarë bëjnë. Gjithçka. Gjithçka. Është shumë e thjeshtë. Pse këto përgjimet e bëra që në kohën ku janë bërë fushata e zgjedhjeve në Dibër në 2016, dalin sot në Gjermani. Ato dihet kush i ka bë. Dhe nëse do të kishte interes për vërtet ndëshkuar fajtorët, nëse aty ka fajtor, sepse muhabetet e telefonave janë tjetër gjë, provat janë tjetër gjë, atëherë fajtorët sot do kishin marrë punë, do ishin aty ku e kanë vendin. Jo. Asnjë hetim. U vu në përgjim gjithë shtabi i Partisë Socialiste, ndërkohë që në Dibër ishte mbledh gjithë Partia Demokratike me Lulzim Bashën krye. Dhe përgjimet u morën dhe ju çun plakut. Plaku i mbajti dhe tani Plaku apo Luli nuk ka rëndësi, mos histori. Tani dalin. Dhe ku dalin? Dalin në Gjermani. Që njerëzit atje që lexojnë, europianët që duhet vendosin që Shqipëria të hapi negociatat, thonë çfarë botu. Dhe kjo shoqërohet me protestat, me autobusët e turistëve, turistët nga Vaudes, nga bashkia, turistët nga bashkia Shkodrës, turistët nga bashkitë e tjera të PD-s, punonjësit e ushqesave, gjelbrimit, pastrimit dhe kudiun, i keni pa, bëjnë dhe fotografi, dalin dhe në Facebook, sot në Tiranë, sot në Tiranë, në Facebook, shkojnë atje, edhe gjëndën ca të rinjë rrug humbur, me maska, hedhin molotov, hedhin, bëhen fotografit, hu, digjet e në i kazan plerash, dhe këto dalin gjithë botën. Ja Shqipëria, ja me këtë doni ju të hapi negociata, një vënd që ku populli po lufton me narko qeverin dhe ku zgjedhjes bëndot dhe ku etjere, etjere, etjere. Zgjedhjet janë frika e lulit. Ndërsa negociatat janë makthi i të katërve bashkë. Prandaj, duan t'i marrin pek zgjedhjet, duan të provojnë që në Shqipëri nuk bëhen zgjedhje, që në Shqipëri është kaos, që në Shqipëri se merr vesh i parë, dytë i shkurt muhabeti, duan ta bëjnë Shqipërinë rrumpall edhe herë tjetër, siç ka qenë në kohën e Saliut të parë. Ajo që të gjithë duhet ta kuptojnë është shumë e thjeshtë. Nëse unë do të isha personi që po kërkoj me i marrë të gjitha, siç thon këta, në 2017
gjitha aty i kishim. Kishim marrë 140 deputet. Shtetet Bashkuara, Bashkimi Evropian, në fund fare na thanë futuni zgjedhje, zgjedhja legjitime, me këta nuk merremi më. Isha unë, Romeo. Do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, kemi ndjekur drejt për drejt kryeministrin Rama në vaun e Dejës, rikthehemi pastaj së bashku me Nisida Tufën në edicionin qendror të lajmeve.